Trump ka thënë se nuk do të mbrojë ato vende që nuk paguajnë 2%. Si do të funksionojë kjo? Do të mbrojë Poloninë, se paguan 2%, por nuk do të mbrojë Gjermaninë apo Malën e Zi. Si mund të funksionojë kjo? Nga ana procedurale. Funksionon? Describe this in a Wall Street Journal op-ed I wrote. So how exactly does this two-tiered NATO concept play out on the kam trajtuar në shkrimin tim të Wall Street Journal. Si do funksionojë ky koncept me një NATO me dy kampe? Supozojmë se rusët pushtojnë Poloninë. Ne do të shkojmë të mbrojmë, sepse ata shpenzojnë më shumë se 2%. Rusët këtë radhë veprojnë Ukrainë, janë më të fortë dhe na vënë ne përpara na çojnë drejt kufirit gjerman. Gjermania nuk paguan 2%. Çfarë duhet bëjnë komandantët amerikanë? Na lini kalojmë dhe ju bëni çfarë donin Gjermani sepse ne nuk i mbrojmë se s'paguajnë 2% dhe të shkojmë në Holandë ose në një vend tjetër kufitar që ka paguar 2%? Ose na vjen keq që po lëm polakët, por ne nuk mund të kalojmë nëpër Gjermani. Nuk funksionon. We're sorry about having to leave the polls here, but we can't be forced back into Germany. So we're leaving. As logistik, as operacion. Pra nuk mund të kemi dy lloj NATO. Nëse jetë tek vendet balltike, kjo është një problem serioz shumë i madh. Nuk kanë lidhje me NATO-n. Dhe kur Gjermania është e dobët, janë vende që nuk paguajnë 2%, ky problem është serioz. Shiko, mosmarrëveshjet me raketat gjermane të arës që duheshin quar në Ukrainë. Strategjia jonë është jo ekzistente, sepse nuk e kemi dhënë Ukrainës se çfarë i duhet në mënyrë koherente. Biden dhe Gjermania nuk kanë ndjekur një strategji fitoreje për Ukrainën, por një politikë që Rusia të mos fitojë. Frika nga kërcënimi i Putinit për një luftë qyrë. NATO ka bërë një punë të dobët në parandalimin në pushtimin e Ukrainës. I think NATO has done a poor job, it has at least prevented Ukraine from being overrun, but that's a pretty low bar. Trump është në pozitë në pollet në vendet në shtetet e betejave 2, 3 ose 4% mbi presidentin Biden. Dhe Bolton do të më thoshte që Bideni është shumë jo popullor dhe ka shumë gjasa dhe mundësi që Trump fitojë. Struggle, and I'm very worried about it. I've said before, and I do believe he caused damage in his first term, but it was largely repairable. And in fact, it is being repaired. Damage to the country, damage to the Republican Party. In a second term, some of the damage he could do would be irreparable, and it will be a long, difficult 4 years. But politics moves on. And just to give one example, senators elected this November will have 6-year terms, meaning their terms expire after Trump leaves the White House. So this class of senators will already have one foot in a post-Trump. Well, I wasn't suggesting it myself. They were talking about it. And it proved politically impossible, first in Kosovo and then later in Serbia. But Tony Blair came to see me about this. He said, look, we have at that time leaders who might be able to work this out. And my reaction is the same as Jim Baker's when he was Secretary of State talking about the Arab-Israeli dispute. He said, we can't want peace more than the parties themselves. There's no solution we're going to impose on them. But if they work it out, we should accept it. Now, a lot of people don't like the idea of land swaps because it could destabilize other parts of the Balkans. The key point to bear in mind is that the land swaps they were talking about between Serbia and Kosovo were mutually agreed upon. Një nga problemet e mëdha është situata në Gjermani. Avion që nuk fluturojnë, tanke që nuk ecin, anije që nuk lundrojnë. Reagani I ka paralajmëruar si Thatcherin, si Gjermanët, mos të keni varësi nga nafta dhe gazi rus. Pas 30 vitesh e njëjta gjë. Dhe ai që tregon varësi më të madhe është Orban. Që ka në fakt, si shtot Boltoni, ka traktuar
të revolucionin e 56-s, revolucionin hungares. Si mund të jetë një aleancë ku Hungaria dhe Slovakia janë kundër? Është shumë e gabuar ajo që bëri Hungaria dhe Turqia ndaj aplikimit Finlandës dhe Suedisë, por më në fund u pranua. Lidhur me Hungarinë ka akuza se zyrtarë hungarez janë paguar nga rusët. Problemi më i madh për Hungarinë është varësia nga nafta dhe gazi rus. Which, by the way, Ronald Reagan warned Margaret Thatcher, Reagan warned the Germans paralajmëroi Thatcherin dhe gjermanët të mos ishin të varur nga nafta dhe gazi rus. Evropianët ende nuk e kanë zgjidhur këtë problem dhe ne nuk kemi ndihmuar ta zgjidhim. Kujtoj që para 30 vitesh Orban ishte një politikan i vogël liberal dhe mendoi se ai ka tradhtuar revolucionin hungarez dritit 56. Është pyetur ambasadori Bolton dhe për TikTok, ai mendon se është një agjenci e propagandës kineze. Kinezët kanë marrë të dhëna me miliona amerikanë, madje kanë marrë përpara disa vitesh të gjithë dhënat e punonjësve federal, ndërtojnë profile ndaj kundërshtarëve të tyre. Nuk shkelet amendamenti i parë. Dikush thotë që përse lejohet Elon Musk dhe mediat sot nuk është e njëjta gjë, sepse nuk janë të huaj. Ka një problem me media sociale sipas Boltonit se nuk ka përgjegjësi me ato që publikohen në platformë, ndërkohë që New York Times, Washington Post mban përgjegjësi edhe në përgjigje paguar. TikTok është një çështje reale. Komiteti vetëm funksional në Kongres është ai ndikim. Ata kanë një qasje bipartizan. Është i vetmi ligj që kaloi me aprovim bipartizan. Unë do të ndaloja TikTok në SBA. Ka dy arsye. E para është agjent propagande e qeverisë kineze, nuk dënohet amendamenti i parë. Ne nuk do të lejojmë qeveri të huaja, veçanërisht totalitare, të ndikojnë opinionin publik amerikan. From trying to influence American public opinion. That's not guaranteed by the First Amendment. That would make the Constitution a suicide. Kjo nuk është e garantuar nga amendamenti i parë, sepse kjo do e bënte kushtetutën vetvrasëse. Jackson ka thënë se e vetmja gjë që kushtetuta nuk duhet bëjë është që të bëhet vetvrasëse. E dyta, ka arsye të besojmë se TikTok mbledh të dhënat të përdoruesve, i dërgon kim dhe aty krijohen profile. Sending it back to China, where it is being aggregated into profiles, in effect, of TikTok's users. Now, you say, but there are 300 million people in America. Janë 300 milion Amerikë. Unë nuk e përdor TikTok. Pra më parë. Kinezët ka dekada që hakerojnë në sistemin e informacionit tonë për të marrë një shikim më të mirë në dinamikën sociale. Para 10 vitesh, kinezët morën të gjithë të dhënat e punonjësve tanë të qeverisë federale. Ju duket shumë e mërzitshme lista e punonjësve? This is public information. The Chinese extracted all of the files of U.S. government employees in the Office of Personnel Management. Now, you may say, what could be more boring than federal government personnel records? And the answer is what it tells you about. Unë kam pasur shumë hetime nga FBI për mua, për familjen time që të kisha pastërtinë e sigurisë. Është interesante që ata të lexojnë dhënat e mia nga FBI, po ka njerëz me jetë më të larmishme me dhënat e tyre merren kinezët. I've led a sufficiently boring life that my FBI files, I think, probably make for pretty uninteresting reading. But there are a lot of other people who have had much more fascinating lives, all of whose data is now in the hands of the Chinese Communist Party. So this, I don't know exactly what nuk e di se çfarë është projekti kinez, por kjo mbledhje dhënash që e bëjnë kohën e internetit, por e kanë bërë dhe më përpara. Xinhua, agjencia e lajmeve kineze, ka qenë një tjetër agjent e shtetit kinez. TikTok, një shembull, edhe pse shumë popullor në SBA dhe qark botës, që tregon përpjekjet kineze të mbledhin informacion ndaj kundërshtarëve të tyre. Although a very popular one in the United States and really around the world, that shows the covert Chinese efforts to gain information which could give them
leverage against their adversary. Communications Act, I think it is, that does not hold social media companies responsible for what's on their platforms. Nuk censurojmë New York Timesin, sepse nuk është qeveri e huaj. Elon Musk nuk është qeveri e huaj. Por duhet korrektojmë boshligjet e ligjit komunikimit, seksioni 230, që nuk i mban përgjegjës ligjërisht mediat sociale për çfarë nxjerrin platformat e tyre. Publikojnë çdo gjë pas një përgjegjësi. New York Times, The Washington Post e ka këtë rrezik, sepse mund të hedhësh në gjyq. Duhet apeluar ky defekt. Kjo do zvoglonte statusin që mbron këto platforma. Edhe pse DeSantis dhe Nikki Haley janë tërhequr, në zgjedhjet paraprake këtë javë në Florida, në Ohio, përsëri ky grupim mori rreth 20%. Pra, të paktën 10% e bazës republikane nuk janë për Trump. Në qoftë se këta nuk do të votonin për të zgjedhjet kombëtare, ky ishte problemi i madh. Por dhe Bideni ka problemet e tij. Ka kundërshti nga segmenti ekstrem i demokratëve, të cilët janë pro-Hamas, pro-Palestinës. Dhe Biden është gjetur në një pozicion të vështirë me partinë me bazën e tij. I vetmi që mund të fitojë ndaj Donald Trump, që mund të thësh Donald Trump, në mënyra se si flet. Domethënë javën e kaluar ishte i ashpër ndaj hebrejve, dhe kjo u kap për një herë nga kampi demokrat, sepse ai tha asnjë hebrej nuk do të votojë për Partinë Demokratike sepse ata e urrejnë Izraelin. Në fakt, nuk është e vërtetë. Ka filluar të testojë urat për abortin, të nxjerrë një dekret kombëtar për ta ndaluar. Kjo krijon problem të madh. Bill O'Reilly do të më thoshte që Trump nuk do të flasë për këtë sepse do ta godasë në zgjedhjet e përgjithshme. Dhe problemi tjetër i madh është mungesa e sasisë kesh që ka. Europianët duhet mendojnë mirë kur i thonë opinionet e tyre, sidomos kur dëgjojnë në Amerikë, sepse kanë efekt të kundërt nga ato që ata thonë dhe mendojnë. Duke na thënë ne se sa i keq është Donald Trump, mbase kjo reflekton dhe ato çfarë unë mendoj, por është diçka tjetër që ata nuk duhet ta thonë. Donald Trump is may reflect your view. It may in fact be exactly the same as mine. But it's one thing for me to say it, and it's another thing for a foreigner to say it. So one way of planning for Donald Trump. Pra një rrugë për të përgatitur për Donald Trump është të mos thoni hapës në publik çfarë mendoni. Kur deklaroni pasojë, jo se unë nuk jam dakord, por mendoj taktikisht që të mos zvoglojmë aleancën perëndimore të NATO-s. A duhet votojmë mërgata? Kam pasur lapën i cili ka nisur mbledhjen e 20.000 firmave pikërisht për të mundësuar votimin e mërgatës të emigrantëve. Përse hesht opozita duan përsërit që të keni marrëveshje me Ramën kur kryetarët e partisë të vendosin për listat. Kjo do të ishte një goditje përfundimtare për të mos i dhënë asnjë mundësi qasje një elite të re, ndërkohë që klasa e vjetër është në rritët e spak. Ka qenë një debat i madh, debat në kuptimin pozitiv, një diskutim i madh që ne kemi bërë brenda OI-t në grupin dhe me ekspertët me të cilët e punuam. Dhe ka disa modele, ka një model si ky që ju thoni, që ata për lihet një zonë e jashtme për mërgatën, dhe ajo zonë prodhon X mandate. Shumica jonë dërmuese ishte për një variantin tjetër. Vota e mërgatës nuk duhet të fragmentarizohet si një pakicë 3, 4, 5 apo 7 mandate, jo. Por vota e mërgatës duhet të jetë një votë totale e cila përkthehet në mandate sipas vendbanimit ku ke pas në Shqipëri apo ku ke gjendën. Kjo jep vlerë mërgatës. Kjo jep pesh sepse ti me 1 milion vota ashtu prodhon 3 mandate, kështu me 1 milion vota mund të prodhosh 30, 40. Ashtu. Tani, kjo nuk do të thotë që këto 30-40 mandate do të jenë automatikisht njerëz që jetojnë jashtë Shqipërisë. Por partitë politike që hynë në garë janë nga formula tashmë po u miratua kështu, të detyruara që të përfaqësojnë realisht, pra nëse flasim për New Yorkun, gjitha partitë që pretendojnë të marrin mandat në mërgat në New York duhet të kenë përfaqësues këtu, se nuk e bën dot ndryshe, nuk ka. Kur flasim për Detroitin e njëjta gjë, kur flasim për Londrën e njëjta gjë, më kupton, kjo është ide. Pra ideja është
ti japi një pesh reale, jo një si mund të hysh si parti e re në zgjedhje? Numërus nuk ke, komisioner nuk ke. Çfarë duhet sa mijë firma? Shiko, është një barierë e madhe. Jo, problemi firmave nuk është se ato firmat me avancimin që kemi bërë këto kohë i mbledhim edhe sa firma duhen? 40 dhjetor s'është problem. Duhen 3000 firma me e kriju, atë nuk është problem fare, nuk është vetëm me 3000, po duhen noterizuar, $30 për notarizim. Jo, notarizojnë në mboka ato, po nuk është ai problemi. Problemi është ky. Komisioneri jo, numërusi jo. Okej, po vi aty. Nëse ne do ecim me qasjen që këta i kanë të gjitha, atëherë asnjëherë nuk do e mundsojmë ndryshimin. Ajo që këta nuk kanë, pra ne bjem dakord që duhet hapur gara, besoj bjem gjithë dakord. Bjem dakord që duhet votojmë gata jon, besoj që bjem dakord. Bjem dakord që na duhet ligji për referendumet, po, depolitizimi i administratës zgjedhore, po, nuk kam has ndonjë njeri konkret më thotë jo, kjo nuk duhet se me 1, 2, 3 arsye të logjikshme. Atëherë nëse ne bjem dakord, çfarë po themi ne si grupim? Unë si Adriatik ua kam thënë edhe publikisht dhe nuk e kam thënë sa për të duke, e kam seriozisht. Po kam e rak dikush se bëhet për karrierën e dikujt, unë vetë ofroj të firmos publikisht deklarat notariale që vetë përjashtohem nga funksionet e larta 15 vite pa problem. Por ne duhet ta bëjmë këtë dhe çfarë po propozojmë? Po propozojmë një bashkim të madh të gjithëve për te ideologjisë, për ta imponuar me plebishit këtë. Pastaj nesër që të nesmen, ta rrëzojmë prapë, po të kemi formulën, pra hajta bëjmë këtë gjë të madhe dhe pastaj ne si popull kemi mundësinë që të kontrollojmë qeverisjet tona dhe shiko, po unë në shina është e vështirë pastaj ta nxjerr dikush me shinë. Po të hapet sistemi në emrat nuk ka rëndësi. Për ato që thet politika karrierës, nuk është njëri për të humbur. Jo, se vura, shiko, e di pse e them këtë, nuk e them se mua nuk më pëlqen që unë të garoj edhe të bëj karrierën time në këtë. Jo, e them për t'i zhvesh nga kompleksi njerëzit, pra nuk është çështja fati një njeriu. Çështja është, hajta bëjmë formulën dhe pastaj unë jam i bindur që do ketë burra, gra, djem, vajzat jashtëzakonshëm që do shpërfaqen, që sot i rrin larg politikës për shkak të faktit që politika grupimi juaj quhet lëvizje, jo parti? Mos gaboj? Po, lëvizje, ne aktualisht jemi lëvizje politike. Good. E pëlqej. Këto strukturat do të vazhdojnë me këto partitë të tjera që janë motamo me partinë e punës, asambleja, byroja, sekretari përgjithshëm, jam kurioz. Jo, do ketë ka një mënyrë tjetër. A je dakord me mua? Edhe unë i rri larg këtyre termave sepse sekretari përgjithshëm i zgjedhjeve nga asambleja thotë Edvini. Jo, lëvizja është diçka më genuine, është diçka më fleksible, nuk funksionon ashtu, funksionon mbi bazë parimesh dhe mbi bazë idesh, që do të thotë, ajo që na bashkojnë janë idet, nuk është se na bashkon fryma, nuk na bashkon fakti që kemi kryetar dikë apo sekretar të përgjithshëm dikë tjetër. Sigurisht strukturat janë nevojshme nëse shkon në zgjedhje për të organizuar subjektin, por nuk është aty qëllimi kryesor. Fokusi kryesor për këtë që ne duam të bëjmë është ndezja e besimit në shpirtrat e qytetarëve shqiptar kudo që ata ndodhen. Po kryua besimi, po kryua fryma, kjo është e mundshme sepse plebishitet nuk i ndal dot kush. Këtë të besoj bjem dakord. Pra, ti mund të vjedhësh apo mund manipulosh diçka e cila nuk është plebishit, por diçka e cila vjen si një devizë popullore, pra vjen si një qëllim i madh popullor, nuk e ndal dot më. Dhe këtu unë them, dhe këtu jam i qetë përballë gjithë bashkombasve, se po them shumë thjesht, hajde të imponojmë rregullat dhe të nesmen që rregullat janë vendosur, çdo njeri ka mundësi reale të garojë dhe çdo kryeminist është shumë i dobët nëse nuk performon. Çfarë tregoi vizita e Ted Robertson, kreut luftës ndaj trafiqeve, takimet me Dumanin, dhe pse Rama nuk nxori foto të takimin me zyrtarin e lartë amerikan. Nuk ka shkuar si duhet takimi. Rama ka filluar të ketë probleme të mëdha, por duhet ta di sa më keq sillet me ta, aq më të ashpër do të jenë ata kur kthehen në Amerikë. Pat një raport të Këshillit të Ambasadorëve Amerikanë. Këshilli i Ambasadorëve Amerikanë është një këshill i ambasadorëve politik, jo të karrierës. Pra nuk kanë politikën e majt Departamentit Amerikan të Shtetit. Filip Jush, ambasadori, erdhi në Tiranë, pati takime, Rama nuk e priti. Dhe raporti për herë të parë
diplomat amerikan që mbrojnë Berishën për nën grata. Nuk është politike të departamentit amerikan të shtetit, ka thënë që këshilli i ambasadorëve natyrisht është bërë lobbying ndaj tyre dhe mirë kanë bërë, kështu funksionon, kështu duhet ndaj çështja. Nuk kam mbledhur më shumë se $20 milion në fondacione, ndërkohë që Biden ka $150 milion cash në dorë, dhe ka mbledhur 30 milion këtë muaj. Problemi tjetër është që nuk po arrin të pagojë atë bondin, detyrimin për gjyqin ku ka marrë një gjopë rreth $2 miliard dhe e ka hedhur në apel. Pra, nëse ti hedh në apel, duhet të kesh një bond, të kesh një siguri financiare sa është gjoba, pra $500 milion, që nëse ti e humb gjyqin, të merret ajo sasi parash. Dhe kjo bëhet përmes bankave, domethënë në vend një kolateral, por janë 30 kreditorë që bëjnë këto pagesë bond që nuk e kanë marrë përsipër t'ia bëjnë të zotit Trump. Dhe kjo duhet zgjidhet deri 25 mars. Ndërkohë që prokuroria me ngjyrë e shtetit New Yorkut ka thënë që do t'i sekuestrojë pasurinë mbase Mar-a-Lagon, mbase Trump Tower. Dhe Trumpit i duhet të bëjë shitje të shpejta të disa nga pronat e tyre dhe të ketë humbi. Një rrezik tjetër është se a mund të hyjnë të huaj të paguajnë bondin e tij. Jared Kushner, figurë mediokre, i cili ka shkuar në varg për faktin se jati ka paguar donation në tij, u largua nga shtëpia e bardhë duke marrë $2 miliard borxh nga Arabia Saudite për të paguar ndërtesën e tij me falimentim madh 666 në Park Avenue. Vetë nuk e ka këtë sasi monetare, po ta kishte të jepte, këtu duket që është bosh, të shqiptarët duhet ta dinë se cili po hyn për të investuar në parat arabe për të futur një oligark rus. Por a mund të ketë kreditor të huaj që ta bëjnë këtë për Trump? Ky është problemi i madh. Ai ta përthirë miliarderëve të krahut jashtë. Nuk ka pasur asnjë shenjë, Elon Musk atë nuk paguaj për gjyqjet e tij, nuk paguaj asgjë. Ndërkohë kërkoi 1 milion republikanëve të pagojnë, nuk ka shkuar më shumë se 1 milion, 2 milion. Pra këto janë problemet mëdha për presidentin Trump, i cili aktualisht në qoftë do të mbajë zgjedhjet ishte fitues. E them edhe një herë, vetëm në mënyrë, i vetmi që e mund Trumpin është Trump. Sa herë që është me skript, është i përqendruar, është më bindës. Por Trump e përdor si strategji, ka dëshirë të hedhë granata, të përdori fjalë që nuk e thon tjerë, duke ditur që baza e madhe e bardhë amerikanëve, thënë bardhë shumica e heshtur janë me këtë. Ka ende shumë kohë. Nuk dihet, janë dy filozofi të mëdha. 4 vjet tjera me Biden do të jetë shkatërruese për ekonominë, për rendin botror me një Amerikë të dobët. Trump do të ketë luftë, do ta shkon, do të largohet nga NATO, do të kërkojë një aleancë të re. Dhe ajo që, siç ma tha ambasadori Bolton, është testi besnikërisë. Sa besnik do të jenë njerëzit nga ti, ndaj tej. Dhe është përdorur një video, një pjesë video kur i thot gazetarit Fokus që ai diktatori Kores, ke qeta shikosh, çohet kur flet gjithë çohen këmbët gjojnë. Kështu dua dhe unë të më rrinë jashtë tani. Kjo nuk ndodh me lirinë amerikane. Trump askush nuk besonte që do të rikthehej përsëri. E vetmja gjë që do të thoshte edhe ambasadori Bolton është që ai do të jetë një lame duck president, pra president nike që ditën e parë që inaugurohet, nuk ka mandat tjetër, sepse kushtetuta të jep vetëm 2 mandate, edhe kundërprehen prap mund të marrësh një mandat dytë, dhe kjo është era dytë në histori mas Googlerit. Askush nuk mendonte që Trump do të ishte në këtë pozitë. Si do të veprojnë DeSantis, Nikki Haley, a do ta mbështesin? Pence ka dalë kundër. A kanë fakt vlerë reale këto mbështetje individësh? Media amerikane nuk e njeh realitetin. Dhe Trump ka fituar më shumë tek të zit, hispanikët, por dhe të trit. Kjo nuk është, kjo e ka vënë pozitë thuajse si të shmëndur Biden, nuk e kupton. Nga 72% të zive që ka qenë me Obama, nga shkuar 47%. E i e të gjithë me hispanikët, e gjitha kjo nga kufiri jugor, sepse hynë 10 milion vetë që përfitojnë shumët mëdha financiare, dhe të shkojnë dhe të zive, të hispanikëve, dhe kriza
e kufirit jugor, por edhe rritja e krimit në mënyrë galopante të vendet ku drejtojnë demokratët është e frikshme. Vjedhjet shumëta në përshitoret e New Yorkut, dhe askush nuk e arreston, as edhe një tiket, as një gjob, dhe vjedhjen produkte ushqimore, veshje, dëmtimi i vjedhjeve në përshitoret e shtetit New Yorkut është 4.1 miliard dollar këtë vit. Shifër skandaloze. Pra, demokratët kërkojnë të ndryshojnë dhe ka drejt kur Trump e thot marksist, kërkojnë të ndryshojnë strukturën sociale, të bëjnë një vend socialist, me taksat më dha. A ka drejt Biden kur thot që miliarderët, janë 1.000 miliarderë në Amerikë, pagojnë taksat 8%, kur i mësues është 23-25%. Ka një kontradikt, sa më shumë taksat pagojnë miliarderët, a që pak investime vende pune. Por, a duhet jetë e ndershme mënyra e taksimit? Po, sepse një mësues, një polic, një ushtarak që punon dhe paguon taksa, kur shkon që miliarderët paguon vetëm 8%, po dikush mund të thotë 8% e 1 miliardi sa është. Fundit ky sistem është sistem i sipërmarrjes lirë. Ata founding fathers nuk kanë menduar për vend social. Por është një brez i ri në për universitetet, kolegjit amerikane, i pompuar pafundësisht nga vokizmi, nga gjërat fri, falas, nuk ka sësi. Ndaj, kjo përplasje ka shumë rëndësi këtë radhë në zgjedhjet amerikane. Dhe në lojë është kongresi, është senati, dhe zakonisht gjithmonë do të jetë kongresi fri. Kalon nga krau tjetër, nëse edhe demokratët do të ketë kongresin, por po të patë në dhe senatin, Trump do të jetë shumë i kontrolluar. Do të nisin hetimet e tyre, dhe mua thënë hetimi i parë do të jetë ndaj Kushnërit. Nga unë Robert Papa, natyrisht.